Pershendetje, mirë se erë në kanalin tim. Unë jam Xhena dhe si që shikoni, sot kam bërë një look shumë të thjesht për ju për Halloweenin dhe gjithashtu kam përzgjedhur 4 histori të frikshme, të cilat sigurisht ky është një kanal make-upi dhe janë për make-upin, për make-upet madje më të rrezikshme të historisë, të cilët kanë çuar në vdekje masive të shumë personave. Dhe është një video shumë spooky, shumë e frikshme. Mendova që dhe ishte perfekte, ndërkohë që unë bësha gati dhe bëja këtë look shumë të thjesht. Përpara se ta nisim, si gjithmonë kemi pyetjen dhe sugjerimin e javës, duke përdorur hashtagun #yjet e javës. Dhe sugjerimi i sotëm është nga Flora Imeri, e cila thotë: "Përshëndetje Xhena, mund të bësh në një vlog #yjet e javës." E njëjta gjë është edhe për ju, nëse doni që unë t'i përmend pyetjet, sugjerimet tuaja në video dhe të bëni pjesë në këtë mënyrë të videove të mia, mos harroni të komentoni poshtë duke përdorur hashtagun #yjet e javës. Dhe shumë faleminderit Flora për këtë sugjerim. Realisht unë vdes të bëj vloge, të filmoj, të editoj, por ama nuk është se kam pasur shumë mundësi që të dalë në përgjithësi dhe nuk është se kam bërë diçka interesante, po sa për të bëj diçka interesante, sigurisht që do e ndaj me ju, dhe kështu që mos harroni dhe ju, nëse kjo video ju pëlqen dhe doni të shikoni video të tjera nga unë, mos harroni gjithmonë të jepni një like sepse e suportoni shumë kanalin tim në këtë mënyrë, gjithashtu duke komentuar poshtë dhe çfarë ju pëlqen, duke përdorur dhe hashtagun #yjet e javës. Gjithashtu bëni subscribe duke shtypur dhe këmbanën e vogël që të njoftoni sa herë që unë postoj. Dhe nëse kjo është hera e parë që më shikoni dhe doni të bëheni pjesë e familjes dhe yjeve të mi të vegjël, mos harroni të bëni subscribe dhe tani pa humbur kohë, le ta nisim me videon. Këtë video do e nisim me një nga historitë ndër më të frikshmet që kam sot dhe është Aquatofana. Aquatofana, ose si një ndryshe dhe mana disa Nikola, është një helm shumë i fuqishëm i cili përdori gjërësisht në jug të Italisë, në Palermo, Perugia, Napoli, Rom. Dhe si pas historive, thuhet që është krijuar nga një grua siciliane me emrin Giulia Tofana, e cila ka jetuar dhe punuar për gjatë shekullit të 17 në Palermo. Ky helm ishte një limpid dhe në duke jo i dëmshëm, por ama vetëm 6 pika nga i mund të vriste një burr të rritur. Përbërësi kryesor i këti helmit ishte arseniku. Helm përdori gjërësisht në Italinë e jugut nga gratë për të helmuar burrat dhe t'i mirë një pasurin. Ana bëri të mundur që të përdore edhe nga gra dhe vajzat të cilat ishin një familje patriarkale të donshme me burra pjanec dhe në këtë mënyrë ato mund të shpëtonin nga një helm në një shishe shumë të bukur. Si që përmenda dhe në fillim, Aquatofana një ndryshe edhe si mana disa Nikola dhe supozohet që të jetë përdore si një taktik marketingu dhe që mos të binte sy e autoriteteve dhe që të kuptojë që ishte një helm. Por shumica e klientëve të cilët e kishin përdorur thonin që shumica e kishin përdorur për atë çfarë ajo reklamoi dhe rastësisht dhe aksidentalisht ndodhi dhe që vdiqe nga ajo. Përgjatë 50 viteve që ky biznes ishte kaq shumë i suksesshëm, Giulia Tofana punsoi dhe vajzën e saj dhe disa bashkëpunëtorë të tjerë, cilët të ndimonin me prodhimin dhe shpërndarjen e këtij produkti. Dhe përgjatë këtyre viteve, raportohet të kenë vdekur 600 burra, të cilët mes tyre shumica ishin burra të dhunshëm dhe pjanec. Këto e të shumë mirë në një periudhë ku firmat nuk ishin asnjë të drejtë dhe ky ishte një ndër zgjedhjet më të lehta dhe më të shpejta. Siç thash, ky biznes ishte shumë i suksesshëm për 50 vite dhe asnjë nuk mund ta detektonte edhe tek të vdekurit dhe te organizmi i tyre se çfarë kishte shkaktuar vdekjen, dhe duke sikur ishte një shkaqe natyrale sepse arseniku nuk ndodhej në organizmin e tyre. Por thuhet që një ndër klientet që kishte përdorur kishte spionuar në 1659-ën. Giulia Tofana bashkë me vajzën e saj dhe me bashkëpunëtorët e tjerë u ekzekutua dhe me të dhe shumica e shtu të gjithë ata klientë të cilët kishin bler këtë produkt u mbytën dhe u ekzekutua në të njëjtë mënyrë si ajo. Dhe të mendosh që është një histori e vërtetë dhe që ka ndodhur për gjatë atyre viteve është më vërtet e frikshme. Tani ju ofrova pak se do fillojmë me syt dhe gjithashtu do vazhdojmë edhe me historinë e dytë, e cila ka të bëjë me pikat e syrit belladona.
Belladona është një bim helmuajse e cila është përdorur shumë gjatë antikitetit si një bim mjekësore dhe marrë këtë emër nga gratë e bukura të rilindjes italiane, të cilat përdorin këtë bim për të bërë bebën e syrit pak më të dilatuar, pra më të madhe, sepse në atë kohë kjo karakteristikë ishte shumë tërheqëse tek femrat. Dhe ky produkt ndryshe quhej edhe Deadly Nightshade dhe nëse e përkthejmë dhe përshtasim në shqip do të thotë kia e errët dekeprorëse. Dhe duket që ka një histori shumë të errët pasti produkti dhe tregon shumë qartë që nuk duhej përdorur, por nuk e di pse ishte kaq shumë masivisht e përdorur në antikitet dhe gjatë periudhës së rilindjes në Itali. Por me sa duket të gjitha firmat vdisin për të pasur ato syte dilatuara dhe të mdhenjë. Ky lloj produkti kishte një listë të gjatë efektesh anësore, por unë do përmend disa nga ato më të rrezikshme për njerëzit dhe duke nisur me alucinacionet, humbjen e memorjes, virbimin dhe më pas vdekjen sigurisht. Por lista ishte me vërtet shumë e gjatë. Madje, bima e Belladonës përdoret ende në disa nga produktet e pikave të syve, por në një sasi shumë të vogël dhe gjithashtu e formuluar në mënyrë të tillë që mos jetë dëmshme dhe sigurisht mos të vdesin sepse kush do donte të blinde një produkt të tillë. Shumica e këtyre historive tregojnë më shumë për trendet e kohërave, përveç të parës, domethënë si edhe një fort trend ishte, por një kishte një trend bukurie. Tregon shumë qartë se edhe ne pas shumë vitesh kur të shikojmë mbrapa ose të tjerët që do jenë të ardhme që do jetojnë të shikojmë mbrapa tek ne dhe trendet që kemi pasur do të thonë oh. Okay. You shouldn't have done that. Dhe tani vazhdojmë me Venetian Cereals, e cila në antikitet, plumbi ishte një ndër ata përbërësit që përdorej më së shumti tek produktet kozmetike dhe sidomos tek foundationi, pra te baza në fakt se nuk është se i quanin foundation. Madje edhe në produktet e sotme mund ta gjejmë plumbin si përbërës. Fatkeqësisht, domethënë, por shumë rrallë, por gjithsesi mund ta gjejmë. Ama në shekullin e 18, ky produkt ishte një ndër produktet më të famshëm dhe më të përdorur dhe firmat në këtë kohë çfarë bënin, merrnin plumbin dhe e bashkonin me uthullën, duke krijuar në këtë mënyrë një si tip mase e bardhë, e cila ishte edhe disi e trash. Dhe këtë përdornin sepse donin të kishin, nga që ishte shumë e modës, të kishin atë fytyrën e bardhë si porcelanin. Dhe madje në atë periudhë lia ishte shumë agresive dhe shumica e vajzave dhe grave kishin mbetur me shenja shumë të këqija nga lia dhe ato donin ta mbulonin me një produkt që ishte shumë i trash dhe shumë i bardh, por ama nuk e kishin kuptuar që ky ishte një produkt i cili ishte shumë i dëmshëm për organizmin e tyre, nuk është se ishte vetëm i dëmshëm kur e vendosjen në lëkurë, por ama edhe për një kohë shumë herë më të gjatë. Thuhet që ky lloj produkti shkaktonte thinjat, e para që ishte një ndër efektet anësore si më të lehta. Më pas kishte dhimbje abdominale, rënje të flokut, tharje të lëkurës dhe gjithashtu edhe vdekje dhe madje një vdekje shumë të gjatë. Për personat që e solli shumë në mod të produkt Venetian Cereals ishte dhe mbretëresha Elizabeta e parë dhe ajo ishte një ndër më të njohurat që e përdorte masivisht këtë produkt sepse siç thuhej ajo kishte kaluar linë në 1562-shin. Dhe kishte mbetur me shenja shumë të këqija në fytyrë, kishte përveç se njolla kishte edhe disa si plagë dhe çarje të lëkurës dhe ajo e përdorte shumë shpesh, madje thuaj që ajo flinte me të, ishte domethënë gjatë gjithë kohës e mbante dhe e mbante për një kohë shumë të gjatë, thuhej që e mbante dhe për një periudhë kohore një javore që mos ta hiqe nga lëkura, pra nuk e shpërndante fare lëkurën. Dhe nga ato efektet anësore që përmenda më parë duhet që ishte shumë i rënduar tek mbretëreshja Elizabeta. Nuk është e vërtetuar që ajo humbi jetën prej kësaj, por ama është një ndër shkaktarët më potencial të humbjes së saj të jetës. Dhe tani kemi dhe historinë e fundit, e cila është skincare-i radioaktiv. Shumë e çuditshme dhe habitshme, nuk e di
të them të drejtën se si është mundur që njerëzit e kanë përdorur një skincare radioaktiv shumë shumë e habitshme. Radiumi në fakt ishte një produkt me shumë famë në atë periudhë dhe përdorej masivisht në fillimet e shekullit të 20 dhe ishte një përbërës kryesor në shumicën e produkteve kozmetike dhe kremrave, sidomos për skincare-in. Një ndër reklamat e atyre kohërave që ishte nga një kompani e quajtur Red Your Chin Straps, e cila ishte publikuar në vitin 1915, thoshte. Po e lexoj në fakt që mos na ngatrojmë. Nëse e vendosni në fytyrë, aty ku keni rrudha, forca radioaktive në mënyrë të menjëhershme, do japi efektin e saj në nerva dhe muskuj. Okej, unë nuk e bija diçka të tillë. Një rrymë e vazhdueshme energji do kalojë nëpër lëkurën tuaj dhe direkt rrudhat do të zhduken. Çudit bërë, se sigurisht kush nuk do e blinte në fakt, edhe sikur tani të ishte marketuar një produkt i tillë, të gjithë do e kishin blerë. Nga viti 1917, kompania Redier me bazën e tyre në Londër, filluan të marketonin linjën e tyre të kozmetikës e cila përmbante radium. Këtu përfshieshin kremra nate, pudra kompakte, sapun për fytyrën, tonik për flokët dhe pudra fytyre madje me 6 tonalitete të ndryshme. Dhe ishte një hap shumë rëndësishëm ndoi hum për kozmetikën e atyre kohërave sepse ka akoma kompani në 2020 madje që nxjerrin vetëm 6 tonalitete të ndryshme për njerëzit, për të përdorur, për të ushitur dhe është Radiumi supozohet të jepte energji lëkurës, por duke qenë se është një substancë radioaktive, shpeshherë jepte vjellje, anemi, gjakderdhje dhe madje kancer. Por më pas u vërtetua që këto ishin thjesht taktika marketingu dhe nuk ishte e vërtetë dhe nuk është se produktet përmbanin radium. Në fakt kishte një përqindje të vogël e cila ishte gjithsesi e dëmshme. Por jo aq shumë sa për të vdekur njerëzit. Kjo madje është edhe taktika, besoj se atyre ka nisur kjo taktika e ku nxjerrin gënjeshtra ndërkohë që marketohen produktet. Ndoshta, por duhet të themi fatmirësisht që ishte thjesht një gënjeshtër, sepse ishte vërtet shkatërrimtare si ide dhe me vërtet e pabesueshme se sa shumë njerëz në fakt e blinin këto produkte dhe madje ishin në vërtet të mahnitur dhe besonin që ishin produkte që diverse, ndoshta ishte kjo placebo efekt. Pra e kjo ishte i gjitha, me zi po flasë se më ka ngrirë buzët nga këto dzitët që kam vënë. Por kjo ishte i gjitha, është një lukë shumë i thjesht dhe i shpejt për të bërë, besoj se jeni kënaqur dhe ato historit ishin më gja interesante, nuk e dini që ose i keni dëgjuar. Shpresoj që të jeni kënaqur duke parë këtë video dhe të jeni argëtuar sepse është Halloweeni dhe di që shumica e njerëzve nuk do bëjnë party këtë vit për shkak të pandemisë dhe shpresoj që të jeni kënaqur bashkë me mua. Dhe kjo ishte e gjitha, bashkëshimi në videon tjetër. Bye.